Edhe me pak re sheshiu, uji u rrjedh në porobore. Familjet në dy anët e rrugës së Dobraqit, që i lidh me fshatin Golem, ka shumë vite që e shprehin këtë shqetësim, por askush, as nga ish-komuna Rrethina dhe as nga njësia administrative sot, nuk ka ndërhyrë për zhbllokimin e kanaleve anësore, që nuk janë më shumë se 100 metra. Quditërisht, edhe pse kjo rrugë ka afro 40 vite që asfaltohet her pas here, sa i përket kanaleve anësore për kullimin e ujrave, gjithnjë është lënë në mshirë të fatit. Vetë familjarët i kanë ndërtuar e betonuar kanalet, ndërsa për lidhjen e tyre me pusetën e shkarkimit të ujrave nuk është bërë asgjë. Selami Zeneli, njëri nga banorët në këtë lagje, thotë se tani shpresën e kemi vetëm te kryetaria e bashkisë, Voltana Ademi, pasi jemi lodhur me ankesa prej 60 vitesh me radhë dhe nuk ka marrë njëri angazhim për ta ndryshuar këtë gjendje, që nuk kërkon investime, por më së shumti përgjegjësi për komunitetin. Jam kënd pezashin, ku mund të administratori e kret? Kur gjonë në këni hapin rrugë zilë të? Si nuk e kon hop 100 metra kanale, kon po hop. E kanë lënë pa hapta, 10 nit. Kja ka 60 vjet, si ishë si përmytë në. Punë 50 metra shë poseta, si e kanë lënë. E ja spaltit, si ka bo ka posetet, ujnët e zeza, e kanë lënë posetën, ujnë e barë, për me shkarku. Nëse do të ishte një lagje e pa asfaltuar, mund të duke e tepër që të flite për kanalizime, ku nuk ka më par rrugën nga të lëviz, por në rastin konkret, kjo rrugë është asfaltuar prej dekadash e mërmbat regullisht, ndërko e hun funksionin e saj normal, thjesht se kanalet anësore nuk lidhen me pusetën e shkarkimit të ujrave. Në gjuhën popullore, kësa i thonë, për një plesht, digjet i organi.